mbrëma, po nishtë një lajme të orës 20, ja dhe kryetitujt. Në Berlin, presidenti i Kosovës Hashim Thaçi është pritur nga kancelari gjerman Angela Merkel në një konferencë përbashkë, kjo fundit tha se Kosova ka perspektive europiane, por duhet të luftoj korrupsionin dhe papunësinë. Policia serbe ka kthyer mbrapsht karateistët kosovar Merdare, të cilët po thonë për të marrë pjesë në kampionatin europian të karates në Novi Sad, vendimin për mos lejimin e hyrjes së tyre në Serbi dha ministri i brendshme këtij shteti. Në Verit Mitrovicës janë vendosur gjithandaj fotografitë të presidentit rus Vladimir Putin si dhe flamujt të Rusisë, bile këto simbolu vendosen edhe në zyrën e Bashkimit Evropian që u hap 2 ditë më parë. Kryeministri Ramush Haradina e ka vizituar sot pakicën Gorane në Brod të Dragashit, ai u prit me muzikë e ushqime, ndërsa ju premtoi atyre edhe formimin e komunës së Gorës. Partia Socialdemokrate u bën me kryetarin e katërt në historinë e saj, Temoni në mori Shpendameti, derisa këtë subjekt e dominon grupi pavarur i deputetëve të dalë nga vetëvendosje. Pa kafe, me kafe. Prince Instant të inspiron. Presidenti i Kosovës Hashim Thaçi është pritur sot nga kancelari gjermane Angela Merkel. Nikoqilia i kërkoi mysafirit luftimin e korrupsionit, por i siguroi edhe mbështetje për arritjen e marrëveshjes finale me Serbinë. Kolegu Zia Miftari ka ndjekur nga afër konferencën, por edhe deklarimin e presidentit Thaçi pas takimit. Atë kemi në lidhje direkte me telefon. Zia, linja është për ju. Okay. Përshëndetje Oran, para një ore ka përfunduar takimi i presidentit Hashim Thaçi me kancelaren Angela Merkel. Ai ripërsëriti kërkesën e tij që kancelaria gjermane të përfshihet në dialogun në mes Kosovës dhe Serbisë. Për shkak të një dinamike të cilën ai beson se do ta sillte kancelaria gjermane, pasi që ai konsideron se dialogu në këtë fazë është në një status quo. Presidenti mendon se kërkesa që i bën kancelarës gjermane për përfshirjen në dialog nuk do të thotë se ka humbur besimin në ndërmjetësuesin aktual të dialogut Federica Mogherini, por sipas tij përfshirja e gjermanëve do të jap edhe një mbështetje më të fuqishme dialogut. Ai tha se u pajtua me kancelarën gjermane se shkëmbimi i territoreve apo ndarja e Kosovës do të sillte një destabilizim të gjithë rajonit. Oran? Zia, të falenderojmë shumë për këtë paraqitje. Unë thash me telefon, por ne ju pam dhe vizualisht. Faleminderit shumë. Ishim drejt për drejt nga Berlini. Ndërkohë tani do të ndjekim të materialin përgatitur nga takimi, Thaçi Merkel. Se Gjermania do të deri në vitin 2019 një rudi finale Kosovë-Serbi u dëshmua edhe njëherë. Kancelari Angela Merkel, kur doli në konferencë të përbashkët me presidentin e Kosovës Hashim Thaçi, e qartësoi këtë edhe më. Çështje kryesore lidhur me afrimin e Kosovës me Bashkimin Evropian është marrëdhënia e Kosovës me Serbinë dhe e kundërta. Kjo temë do të jetë kyçe në bisedimet që do t'i kemi sonte në zyrën time. E dim që kjo nuk është as pak e lehtë, por besojmë se duhet më tej të punojmë, ndonse ka pasur hapa konkret deri më tani. Duke thënë se Prishtina dhe Berlini zyrtar kanë marrëdhënie të shkëlqyera, Merkel theksoi se Kosova duhet të luftojë krimin organizuar dhe korrupsionin e ta zvogloj papunësinë. Më pas politikani më e fuqishme e botës prapi u kthye raportit kosovaro-serb. Natyrisht këtu tashmë kemi disa gjëra të qarta. Duhet të ndodhë bashkësia e komunave me shumë serbe në Kosovë dhe po ashtu çështjet e hapura të energjisë që po presin të zgjidhen. Nga anë ati, kryetari Kosovës u shprej gatshëm për të nënshkruar dokument që ai e quan njohje reciproke me Serbinë. Tha që kishte një thirrje të veçantë për Gjermaninë, Karshi Kosovës. Kosova është shumë interesuar për sjelljen e investitorëve gjermanë në Kosovë dhe natyrisht të ketë rritje të bashkëpunimit tregtar. Kosova moderne e konsoliduar si shtet me vizion të qartë për të integruar në Bashkimin Evropian dhe në NATO. Gjithë këto deklarata u bën para takimit të dy liderëve në kabinetin e kancelarës. E kur doli nga takimi, Thaçi u shfaq optimist. Ishte konstatimi i përbashkët se çdo përpjekje në takim me kancelarën Merkel për ndarjet e Kosovës apo shkëmbim të territoreve natyrisë
do të jetë e rrezikshme edhe për rajonin dhe në çdo përpjekje të angazhime të orat e me të tjeshme dhe të kjeti garantuar sovereniteti dhe integriteti teritorial. Nga paraqitja për bashkët për media, u mësua edhe një fakt interesant i marrëdhënieve mes dy republikave. Merkeli tha thaqit se në shtetin e saj zyrtarisht jetojnë 350.000 kosovarë. Nërka që Serbia i ka refuzuar përfaqësuesit e Kosovës në karate hyrje në territorin e saj dhe kjo ndodhi dy herë brenda ditës sotme. Herët në mëngjes jam sy Novi Sadit. Nëj por rrugës për pjesëmarrje në kampionatin evropian përfaqësuesit të Kosovës në karate i doli një pengesë pakalueshme. Në Merdar, gjandarmeria serbe nuk lejoi hyrjen e tyre në shtetin e Serbisë me urdhër të Ministrisë së Punëve të Brendshme. Garuesit më pas u kthyen në kryeqytet, ku në një konferencë e shpalosën mlefin për këtë sjellje të qeverisë serbe. Nga aty kërkuan edhe reagimin e Federatës Ndërkombëtare të Karates. E tek pas dite e morën lajmin se mund të provojnë edhe një herë udhëtimin në shtetin fqinj. Kështu të gjithë u bën bashkë afër pallatit të rinis dhe urinesën për Merdar. Megjithatë, pak para se të mbrinë aty e morën lajmin e hidhur. Kryetari i Federatës Karates Evropiane dhe Botore Antoni Spinoza më thirrë dhe më lajmëroi tha kryetari më vjen keq, i mundu me bo maksimumin, por prap Ministria e Serbisë nuk lejon për më ardhë Kosova. Më të dëmtuarit në këtë proces po dalin të jenë karateistët. Na jena sportista, na ushtrojna, do me thone kena me djerës, më në me shku me fitu, do me thone me marë medalje, më paraqit mirë, me fitu maj mire. Kjo është një dëmi madhë për këtë reprezentacionin e Kosovës, me qanarish për ata që e synojnë, do me thone, normën olimpike për Tokyo 2020. Kisha me thone që ishalla njëra për gjithmonë përfundon do me thonë politika në sport. Ndërsa sekretari përgjithshëm i Federatës së Karates thotë se edhe kësaj radhe Serbia nuk ishte për sport. Është për të ardhë keq që politika po e dominon sportin, me të ardhë keq shumë, për shkak se garus tonë kanë qenë mjaft afër gjitha normave, edhe olimpike, edhe për lojrat evropiane dhe po humbet një shans shumë i madh dhe përnenohet sportin nga politika. I njëjti shtoi se do të mundohen që të shfrytëzojnë të gjitha rrugët për ankesa në institucionet ndërkombëtare. Ato pritet të bëhen në ditët në vijim e karateistëve nuk u mbeti tjetër veç të kthehen sërish prapa. Ndërkohë një përmbledhje për refuzimin e përfaqësuesve të Kosovës në karate për hyrje në Serbi, si dhe reagimet e liderëve shtetëror mund ta ndiqni më njëherë pas këtij edicioni lajmeve në emisionin sportiv Minuta e fundit. Ndërkohë deputetëve, Vjosa Osmani dhe Ilir Deda u është anuluar pjesëmarrjen në Kuvendin e Serbisë një ditë pasi ishte konfirmuar se do të merrnin në një takim me ftesë të kryetarit të Këshillit për Integrimet Europiane në Parlamentin e Serbisë, Nenad Çanak. Ky fundi ka deklaruar se kryetaria e Kuvendit të Serbisë Maja Gojković ka stopuar ftesën për delegacionin e Kosovës që është ftuar për të marrë pjesë në një takim ndërparlamentar në Beograd. Osmani dhe Deda e kanë cisuar aspak diplomatike gjuhën me të cilën u pamundsua pjesëmarrja në takim. Në ditën kur Kosova po feston ditën e Europës, në Veritë Mitrovicës janë vendosur gjithandaj fotografitë presidentit rus, Vladimir Putin, si dhe flamujt të Rusisë. Disa nga to janë vendosur edhe në zyrën e Bashkimit Evropian, të hapur vetëm dy ditë më parë në cepin verior të urës së Ibrit. Midis Moskës, Rusia po e shfaq fuqinë ushtarake. Por prania e presidentit të Serbisë Aleksandar Vučić pranë Vladimir Putinit në paradën e madhe duket se nuk ju mjaftoi serbët të veriut të Mitrovicës. Dikush u kujdes që liderin e Kremlinit simbolikisht ta sjell edhe në këtë pjesë të qytetit të ndarë. Imazhi i presidentit rus bashkë me një numër të madh të flamojve të Federatës Ruse u pa gjithandaj mëngjesin e së mërkurës. Mëse shumë ti poster të presidentit të Rusisë Vladimir Putin ja vendosur në vitrinat të zyrës Bashkimit Evropian pikërisht të qendrës kulturore informative i cila është hapur në fillim të kësaj jave, pra të hënën. Vetë ajo që inauguroi qendrën, Natalia Apostolova, tha nga Prishtina më 9 maj në ditën e Evropës se për aktet e tilla aspak nuk i vije mirë. E para Brukselit në Kosovë po kërkojnë dhe prem nga institucionet. Neve vërtet na vjen keq për atë që ka ndodhur dhe shpresojmë se kjo nuk do të përsëritet dhe se do të kemi vërtet sundim të ligjit dhe rregulla strikte në veri të Mitrovicës. Policia dhe autoritetet lokale kanë muhuar të kenë informata se kush mund të ketë bërë këtë rusizim simbolik të veriut të Kosovës.
Duket se rasti Putin do të mbetet mister sikurse një rast tjetër që kishte ndodhur në nëntor të 2016-s. Atë botë, pjesa e Mitrovicës e banuar me shumicë nga serbët ishte vërshuar nga posterët masiv të presidentit të sapo zgjedhur të Amerikës, Donald Trump. Natalia Apostolova sot u shfaq në përqendrën e Prishtinës duke kremtuar me kosovarë ditën e Europës, vetëm një grup grash dolën kundër shënimit të kësaj feste me pushim. Në këtë mënyrë po urohen kosovarët në ditën e Evropës. Shefja e zyrës së Bashkimit Evropian në Kosovë, Natalia Apostolova, bashkë me ministrën e integrimeve evropiane Dhurata Hoxha e ambasadorin austriak Gernot Fandler, ju bashkuan aktiviteteve të organizuara për ditën e Evropës. Aty, Apostolova tha se nuk ka ndonjë afat për liberalizim të vizave, por si pasaj, institucionet duhet të punojnë ende në luftimin e krimit të organizuar e korrupcionit. Por një afat kohor se kur qytetarët e Kosovës dalin nga izolimi, e ka ministria e integrimeve Dhurata Hoxha. Shpresojmë që deri në fund të këtij viti qytetarët tanë do të mund të lëvizin të lirë, po gjithsesi besoj që 9 maj i vitit të ardhshëm do të jetë vit i lëvizjes së lirë për qytetarët tanë. Hoxha shtoi se institucionet kanë vullnet të madhe, po punojnë që Kosova shumë shpejt të jetë edhe pjesë e BE-s, derisa ndau mirënjohje për gratë ndërmarrëse. E për këto të fundit, këto mirënjohje kanë vlerë të madhe. Kena kontribu sa do për vendin tonë, për punën tonë që e bojmë, kemi tregu një punë që e punojmë gjatë son vitit, është një mirënjohje e mirë. Por jo të gjithë festuan me 9 maj. Një grup i vogël i disa grave të tjera protestoi para qeverisë së Kosovës, duke kërkuar arsye pse kjo ditë është fest zyrtare në Kosovë. Treguan edhe arsyet se janë kundër festimit të kësaj dite. Institucionet është dashur të punojnë, sepse jemi vendi më izoluar në botë, ku qytetarët e Kosovës nuk zojnë në të drejtën e lëvizjes së lirë, si pasojë ngjitjeve të procesit të liberalizimit të vizave. Me rastin e 9 majit, organizuar nga zyra e BE-s, u hap edhe panairi arsimit, ku prezantuan universitetet e shteteve antare të Unionit dhe mundësitë e studentëve kosovarë që duan të studiojnë në to. Ministrat kosovar dhe zëvëndësit e tyre po blenë me paratet taksa paguese celular të serive të fundit. Por njohësit e teknologjisë thonë se qeveritarve u kryen punë edhe telefonat të 300 eurove. Kabinetit qeveritar ju bashkua më i voni, e duke se me këtë frymbit u zhgashi po i përcjellë edhe trendet në botën e teknologjisë. Pa i mbush një muaj si ministër i punëve të brendshme me paratë dikasterit që drejton, bleu iPhone-in 8 Plus. I njëjti u ble hiq më pak si 930 euro në Mobile Shop Gega në kryeqytet. Kjo dëshmohet edhe në këtë dokument të Departamentit të Prokurimit për të nderi në shpallur nga ky dikaster në fund të prillit. Për telefonin e ri, për 30 resht, klani nuk mori përgjigje, as nga ministri e as nga kabineti i ti. Telefona të shtrejt gati sa ky blen edhe ministra tjerë para ti, si puna e zëvendësministrit të administrimit të pushtetit lokal Bashkim Krasniqit, që ka Samsung të 700 eurove, anise në fillim vetë shefi i qeveris u lavdrua se stafi të ti i bleu telefona të lirë. E këto blerje dikush që e mbikëqyr punën e ekzekutivit po i konsideron si loks. Ma dje Suf Zena nga Demokracia Plus po thot se kjo është edhe kundërligjshme. Në funksione publike, zyrtarë do të dëhëshin që të blejnë ashtu si që ka përcaktu ligji prokurimit publik, jo duke u bazu në brende, mirë po në funksione cilat ju nevojitën. Pra, qëfar do telefoni mobil, me qëfar do performanca mund të blejet me ma pak sësa 300 euro. Në anën tjetër, një njohësi teknologjisë po thot se në përgjithësi telefonat e menqur kanë performancë të njëjtë. Ambole gjenë iPhone X-in në tregt Kosovës, dykon me rrath 1.000 euro vlerë, edhe është jeshtat që i 2017-ës me rrath 300 euro vlerë. Dy smartfonat, dy telefonat meqëm, dy me performanca pothuajse njëta që kryjnë punën e njëjtë. Kabineti qeveritar në krye me shefin Haradinaj numëron 24 veta dhe blerja e telefonave vetëm për ta vazhdisht nga preferencat e tyre mund të sillet nga 7 deri në 24.000 euro. E gati sa trefishi këtyre shumave shpenzohet nëse llogaritet blerjet edhe për zëvendës ministrat.
Shpend Ahmeti është zgjedhur kryetari i Partisë Social-Demokrate të Kosovës në kuvendin e jashtëzakonshëm që u mbajt sot, vetëm pak ditë pas marrëveshjes për bashkim ndërmjet grupit të deputetëve të Pavarur dhe PSD-s. Aty u tha se kjo parti synon zhvillimin e vendit dhe barazin për të gjithë. Pas mbajtjes së kuvendit të jashtëzakonshëm të punës u mblodhën në këtë sallë. Partia Social-Demokrate e Kosovës u bë me kryetar të ri, post ky që ju besua Shpend Ahmetit, i cili është pjesë e grupit të larguarve nga vetëvendosjet të cilët ditë më parë ju bashkuan këtij subjekti. Zgjedhjet u pasuan nga kjo mbledhje në të cilën kryetari sapo zgjedhur u shfaq pak më vonë. E para ti aty foli nën kryetari i ri i PSD-s Visar Ymeri. Nga sot do të nisë një etapë e re për skenën politike në Kosovë e për social-demokracinë në Kosovë, e cila do të fuqizoj e do të avansoj këtë koncept politik e këtë bindje politike. Fjala ju dha dhe para ardhësit të Ahmetit Bajram Kelmendi. Kjo është një rrjedh normale e cila për hesapin tem do të ishte mirë, ndiqet edhe për partive tjera. Kosova një vend i vogël me shumë probleme, me gati 100 e sa parti të regjistruame, nuk mund të pritet ndonjë sukses jashtëzakonës veç e veç. Në fund, në foltore doli lideri i ri i PSD-s, Shpend Ahmeti tregoi synimet që ka ky subjekt politik. Kjo është ajo për cilën ne duam të luftojmë. Për normalitet, për barazi, që të konsiderohemi të barabartë me të tjerët. Jo vetëm si individ, po edhe si shoqëri. Ky sqaroi edhe pozicionin e tyre karshi ekonomisë së tregut. Nuk jemi ne kundër tregut, por jemi kundër lirisë absolute të tregut. Sepse nëse qëllimi dikujt është vetëm përfitimi personal, atëherë patjetër se dikur ajo do të shkojë në dëm të interesit publik. Ndërkohë sekretari i PSD-s është zgjedhur Aida Dërguti. Ky zhvillim ndodhi pas telashave që lindën në lëvizjen vetëvendosje e nga ku u larguan 12 deputet e një numër i antarësisë. Partia Social-Demokrate e Kosovës pas zgjedhjes së organit të re drejtuese ka marrë vendim që të ndahet nga pani. Vendimin për këtë u bë ditur në faqen zyrtare të PSD-s në Facebook. Në këtë mbledhje u zgjodh Këshilli Drejtues i partisë si dhe morën vendim që PSD-ja të tërhiqet nga koalicioni lidhur me PAN para zgjedhjeve të fundit parlamentare, thuhet në njoftim. Kryeministri Ramush Haradinaj qëndroi sot në Dragash, ku ka vizituar komunitetin Goran në këtë pjesë të vendit. Atyre ju premtoi formim në një komune të re asaj të Gorës. Njoftimi po paralajmëron ardhjën e kryeministrit të Kosovës. Andaj goranët e Brodit të Dragashit kanë dalur të presin kryeministrin Haradinaj si mysafir në ditën e tyre. Shefin e qeverisë e pritën mirë duke i shtruar edhe drekë të shoqëruar me muzikë, por që e liruan nga mbulimi medial pasi gazetarët u nxorën jashtë dhe pamjet u bën vetëm me telefon. E me të dalë nga kjo ndaj, kryeministri i vendit e tha lajmin më të pritur për kryeqendrën e Goranëve të Kosovës. Unë mendoj që një komunë e Gorës e nuk është humbje për shqiptarët, ku do që janë, ashtë në Poj, ashtë në Prizhena po dikun, për kunda zhjo mundëson të tyre njëzve me jetu edhe me i pas mundësit për jetë, edhe jam përkrasi një komune, pra në Gorë. Ndërkaq, Adem Hoxha, deputeti i këti komuniteti, që është pjesë e listë sërbe, tha se nëse kjo komun do të formohej, do të bëjë si vartë se qeverisë e Kosovës. Faleminderit kryeministrit që ka përmendur një çështje kyçe. Kjo është formimi i komunës së pavarur të Gorës, pra të një komune që është konform ligjeve të Kosovës, jo të një komune që dikush do ta keq përdorte. Këtu banorët thonë se edhe më tutje, problem mbetet papunësia dhe shpërngulja. Puna s'ka, trit po shkon, gurbet, shemull, ka Maqedonia, shtetat jashtë, e ka mos. Në fund Haradinaj nuk u largua, pa e përshëndetur edhe këngëtarin që i këndoj gjatë drekës. Shumë mirë ka këndu, veqa. E kuj fundit, tha se për kryeministrin këndoj edhe një këngë shqip. Po të prit të teri në manë qes, jala jo kesu mërvesh. Në Tiranë është mbajtur sot një akademi përkujtimore për nder të 20 vjetorit të rënjës së dëshmorit Ilir Konushevci dhe Hazir Mala.
Akademia u mbajt nën patronatin e kryeministit të Kosovës Ramush Radinaj, ky fundi pati fjalë të mëdha për dëshmor Konushevse dhe Mala, ndërsa zëvendës ministri i mbrojtjes së Shqipërisë Petro Koçi tha se askush nuk na ndal që dëshmorët e Kosovës ti konsideron dëshmor të Shqipërisë dhe anasjelltës. Pjesë e kësaj akademie ishin shumë drejtues të institucioneve të Kosovës dhe Shqipërisë, pjesëtar të forcës së sigurisë të Kosovës, përfaqësues të shoqatave të dalë nga lufta, familjar e bashkëluftëtar të dëshmorëve, Ilir Konushevse, Azir Mala dhe qytetar nga Kosova e Shqipëria. E një fshat të Drenicës, banorët e tij kanë marrë iniciativë që të nderojnë një hero që sipas tyre është harruar nga shteti. Bashkëfshatarët e Kamerloshit, prisit të qetave shqiptare gjatë viteve 1912-1924 nga pemishtë e Skënderajt, do të ndërtojnë një lapidar për nder të tij. Për veprën dhe trimërin e tij u kënduan shumë këngë. Por përveç këngëve, për Kamerloshin, burrin trim nga fshati Pemishti Skënderajt, nuk ka tjetër kujtim. S'ka përmendur, s'ka kull, s'ka kurgjë. Për këtë arsye, bashkëvendasit e tij kanë vendosur që ta ndërtojnë një lapidar për nder të tij. Iniciuesi tregon se si erdhi deri te kjo iniciativë. Mu personalisht më ka ardhur ideja me përkrojen e gjithë vllaznëllokut, përkrojen e bregovës tonë, cilët i falenderoj shumë, cilët na kanë e kanë bën këtë investim. Kaq madhështuar. Të lumtur më këtë janë edhe banorët e kësaj ane, të cilët thonë se Kameri ishte nismëtari i qetave të para shqiptare në luftrat që ndodhen që ndërmjet viteve 1912-1924. Shumë jemi gëzu se sa vite ka vi me konë kjo e kryme, po nuk o kry, sot jemi gëzu me punuket për më ndore. Jena gëzu edhe kemi në unë gjithë se kjo ka liftu shumë për Kosovën, për shtirimin e Kosovës. Ndonë se për të nuk bë asgjë nga institucionet, ata thonë se do të vazhdojnë të kujtojnë veprimtarinë e Kamerloshit. Ai ka qenë vetëm për shtirimin e Kosovës, që bështërin në okupetim sërbe. Lapidari për Kamerloshin pritet të përfundohet në muajin gusht, në kohën kur në fshat vinë edhe mërgjimtarët që bashkë me ta të bëhet për urimi i tij. E përveç Kamerit, këtu do të përkujtohen edhe 17 dëshmorë të këtij vendi, të cilët kanë rënë në periudhat e ndryshme. Me anë të një postimi në rrjetet sociale në Facebook, ministri i infrastrukturës Pal Lekaj ka njoftuar se në vazhdim të zhvillimeve pas ndalimit të qarkullimit rrugor në rrugën nacionale N2 Kaçanik-Hani e Lezit, në koordinim të plotë me Ministrinë e Financave, është marrë vendim që pika doganore të zhvendoset në pikën kufitare të Globoçicës. Ministri Lekaj, duke njoftuar se është konsultuar dhe me Ministrin për Transport dhe Lidhjet të Maqedonisë, ka thënë se ka biseduar edhe me dy ambasadorë të shteteve respektive që kjo situatë menaxhohet sa më mirë që të jetë e mundur. Lekaj ka thënë se krejt këto veprime po bën për të evituar kolona dhe pritje të gjata për transportuesit e mallrave dhe qytetarëve. Njësitë e doganës gjatë këtyre ditëve kanë konfiskuar në disa raste të ndara 48.000 copë cigare. Dogana ka njoftuar se fillimisht gjatë kontrollës rutinore në aksin rrugor drejtimi Lipjan-Magurish ndaluar një automjet me targa të Kosovës, ku pas kontrollit rezultoi me sasi të konsiderueshme të duhanit pa banderola, të cilat ishin të kontrabanduara. Derisa në tre aksione të tjera të ndara në qytetin e Pejës, në Istok dhe në Prishtinë, në lokacione të ndryshme, po ashtu janë zbuluar dhe konfiskuar cigare pa banderola RKS. Ndaj personave përgjegjës janë duke u iniciuar dhe procedurat kundërvajtësve. Në shkojmë tani tek Kujvara Mirushës, aty aktualisht të zhvillojnë veprimtarinë në dy lokale, në të cilat vizitorët kanë mundësi të ulen që të poshojnë dhe të shohin bukuritë me një kafe. Por shumë shpejt me vendim të Ministrisë së Mjedisit, pritet që ato të largohen nga aty. Këta vizitor po shijojnë bukuritë e ujvarës së Mirushës nga ulset e këtij lokali. Por një kënaqësi e tillë për vizitorët e ardhshëm mbase nuk do të zgjat shumë. Kjo pasi Ministria e Mjedisit dhe Planifikimit Hapësinor ka urdhëruar inspektorët komunal që dy lokalet afariste, njëri në territorin e Klinës e tjetri në atë të Malisheves, të largohen. Pa fat 30 ditë për rënimin e këtyn objektit. Në rast se pronart nuk i hiqin me vetë dëshirë, do të nesi drejtoria e inspektoratit, jemi të obliguar që me ardha mi rënë gjitha këto objekte.
Pronarët e këtyre dy bizneseve, që nuk kanë dashur të flasin para kamerave, thonë se nuk pajtohen me vendimin e ministrisë, pasi që pas tyre, ata pos përfitimeve janë përkujdesur edhe për mirëmbajtjen e vendit dhe sigurinë e vizitorëve. Në krah atyre po dalin edhe vizitorët e intervistuar. Që do të ishte mirë të ishte ndër një lokal këtu për shkak të pushimit, relaksimit. Po mund me pushu pak, me pi diçka, ndoshta mos me qenë lokalet fare na, s'kishim pas ku mund. Por Leutrim Sahiti, këshilltar për media në Ministrinë e Mjedisit, sharoi për klanin përmes telefonit se ajo pjesë cilësohet si zonë e parë afër hapësirës me rëndësi të veçantë. Andaj ndalohet çdo intervenim i jashtëm, duke shtuar se pas rënimit aty do të intervenohen në mirëmbajtje dhe siguri të vizitorëve. Pos dy lokaleve, nga aty ministria kërkoi edhe largimin e këtyre dy fotografive të vendosura kohë më parë. Ministria ka dhënë urdhëresë për largimin e dy fotografive Skënder Beo të dëm jashtëarit, ne si drejtori nuk i kemi marrë masat për largimin e aty dy fotografive. Megjithatë, Ilir Morina nga Agjencia për Mbrojtjen e Mjedisit, pasi me gjithë respektin për dy figurat, vendosja e fotografive të tyre aty është ndërhyrje e jashtme në zonën me rëndësi të veçantë, çka është ndaluar me ligj. Në Cernicë të Gjilanit, banorët janë revoltuar pasi që një lëndin të madhe në këtë fshat e ka marrë nën përkujdese një person privat. Ata nuk po duan që ajo pjesë të punohet. Rrethojat janë vendosur e punimet bujqësore po bëhen brenda zonës së njohur si Baqovina. Por marrja në shfrytëzim e kësaj toke nga Ridvan Hoxha nuk po u pëlqen disa bashkëfshatarëve të tij këtu në Cernicë të Gjilanit. Tutje ka zërpu deri konat. So e këthej prafërsisht? Prafërsisht 8 hektar. Këta po pretendojnë se Lugina e cila u shfrytëzua për kolosa si vend rekreacioni është e fshatit, anëse nuk kanë dokumente. Për dokumente atybe nuk e di shka me thonë. Këta e bën edhe një peticion kundër shfrytëzimit. E ko marë për 100 vjetë, na dokumenta si kemi pa kur gjonë. Ne kërkojmë t'ja anulloj këtë vendim, nëse ka dhonë komunë, aspedim, Ministrisë Bujqësisë. Ka banor edhe nga fshatra tjera që pëndijen të dëmtuar. Mshelmi, 4 sopë ka të une, Cernica, Kravarica, Gumnishta edhe Vrapqici. Por Ridvan Hoxha thot se banorët po manipulohen, pasi që tokën prej rreth 5 hektar e ka marrë në shfrytëzim si pas ligjit nga Agjencia Pyjore e Kosovës. Kam mjaftu të kesh idejen për këtë qashtje dhe me apliku, me marrë shfrytëzim. Unë e ka marrë shfrytëzim për vetëm për 5 vjetë, me drejt vazhdimit kontratës, e ka marrë për mbjellje bëshurë. Këtu thot se do të investoj edhe në parkë rekreacioni që do të jeti hapër për të gjithë. Se është pronë publike në menaxhimin e agjencisë së pyjeve, e konfirmon edhe komuna e Gjilanit, por edhe vetë agjencia. Komisioni ka dalë në teren, e ka vlerësuar kërkesën e tij pozitive, edhe dhënia e kësaj toke është konform ligjit për pyje dhe udhëzimet administrative. Kreu i agjencisë pranon se ka pak natësi, por në vend që të shfrytëzohet ilegalisht prona publike, ajo jepet me qira, me çka ka leverdi edhe vetë shteti. Do të mesim edhe mëtej në Gjilan dhe do të flasim për shtratin e Lumit Mirusha, punimet u ndërprerën vitin e kaluar, derisa për banorët dhe bizneset për rreth kjo situatë ka shkaktuar shumë telashe. Shenjat që dikur punoi në këtë rrugë janë ende të vendosura. Por këtu në lagjen Gavran të Gjilanit nuk po vazhdojnë edhe punimet në shtratin e Lumit Mirusha. Ato u ndalen në gjysmë vitin e kaluar dhe që nga jo ko askush nuk punoi më asgjë këtu. Kjo situatë po i shqetëson banorët e kësaj zone. Prej para luftës, gjithmonë kemi pasën probleme me ujë. Këtu në shumë herë në ka hyë ujë brenda në shpe, në ka bo damet mëdhaja. Shumë herë këtu era është e padurushme. Ky lum është mes qytetit. Në më thonë është më katë se këtu e kemi edhe qerdhën e fëmijëve, që është shumë rrezik infektimi. Bilas bizneset që operojnë në këtë pjesë nuk po mund të punojnë si duhet nga kundërmimi. Ministeria nuk vjen me ble era, s'mund është me qelë derën me verës të unë më katastrofën. Drejtori shërbimeve publike në komunën e Gjilanit, Nasir Korçat, tha se punët u ndërprejnë për shkak të mungesës së buxhetit. Megjithatë, ai premtoi se punët aty do të përfundojnë vitin e ardhshëm. Tash apo bisedova me përfaqësuesit e kompanisë. Ata nesër fillojnë me mbulimin asaj pjesë të shtratit e cila është e përfundume, po që mungojnë vetë segmentet e mbulimit të shtratit. Një kosisht do të vazhdoj me regullimin e shtratit si për. Dhe shtratit e Lumit, këtu do të bëhet edhe një shëtitore për banorët e kësaj lagje.
E mbyllëm këtë edicion me një lajm për tenorin kosovar me famë botërore Ram Laj, i cili gjatë bashkëbisedimit me pjesëmarrësit në masterclassën e organizuar nga Zyra Bashkimit Evropian, tha se Kosova duhet të krijojë mundësi për artistët dhe t'i përkrah gjatë rrugëtimit të tyre. Ai tha se është i gatshëm për çfarëdo bashkëpunimi përmes të cilit do të mund t'i ndante eksperjenca që ka fituar në botë. Pas bashkëbisedimit, tenori Laj ushtroi së bashku me disa studentë muzikës duke ndarë me ta përvojën e tij, si dhe komentet lidhë me këndimin e bërë nga studentët. Në këtë edicion doqet. Në Berlin, presidenti Kosovës Hashim Thaçi është pritur nga kancelare gjermane Angela Merkel në një konferencë përbashkët kjo e fundit tha se Kosova ka perspektive europiane për duhet luftoj korrupsionin dhe papunësinë. Policia serbe ka kthyer mbrapsht karatistët kosovarë me dardhë, të cilët po thonin për të marrë pjesë në kampionatin evropian të karates në Novi Sad, mendimi për mos lejmin e hyrjes së tyre në Serbi dhe ministria e brendshme e këtij shteti. Pas pak ndiqni sport, më pas ju pret zona bën orë 21, për më shumë keni portalin lankosova.tv, si dhe na gjeni në rrjetet sociale. Miru pafshim dhe shihim këndshëm me programin VM.